Kujeni shok. Kosova Gaming TV, unë jam Kafi. Shpekolla nina. Unë i djegi gumat e, unë i djegi gumat. Jena të e testu shok, këtë kjeri në rritë që ka dollë, Vendetta, që ka... Vendetta? Që ashtu të bëvët. Ue, gjete emrin Vendetta, po shkurë. Vendetta, pi dotës. Vendetta të gje emrin. Groti Vizion. Vizion, që asi kundër tenis dhe që të gafit. Mujna me e pasiv modin se s'ka kush na mytë, mo. E, sigur. Une po menoj që po e ka une edhe po i nxena pi aeroportit prej këtuit kina me sil më open kush më mërin 50 minuta është për shdo kjer ta shta këshyrim kush der ma e përpara timing 3, 2, 1, si të dojmë prit, prit, prit a ki bomb, bomb a ki bomb jo a si, kësi far sticky sticky bomb po që ka dalje po mjësish mune nka këtho për mas kër e krisish, ja nisim. Kur e krisish? Hajde. Nisja. Policia. Po t'njeka? Po. Skoder. Skoder, kjo kjeri shpejt. Kjera me shku t'jem deri të checkpointi. Ti juhuu. Bravo, shuki. Ja, kada. Po t'jam pune fora. O, a fora. Ej. A fora. Hajde ta qyri. Kjo koka dishka, kjo koka dishka, kjo kjer. Kjeri jam i ri. Që po e preferoj që kjeri jem t'jem i ri perfekt o valar shumë i shpet është ta tenizet që apet është kjeri dhe të ma di shka o puna puna o që nuk o puna të kjeri po o puna të shoferi s'ko dhe puna shoferi ta kjeri po tenizet që apet uk i vjetër për gëto po edhe kjo kjer mundet me jazon qatë poziten se kina përvu alen gara në vëllrojda po s'ko se tenizet që po e ta shi morim do gara edhe e përvojmë video në rollës që kini me po edhe shkum na t'jafusim klena gasë ne përveti jom kyqen map as nuk di shka e t'bodhi atjeve ooo falja falses njofta falses njofta ku kimeti kimet pak si ve ase vajt ti këto e mvetëm fore si akullore e më tonë mëzoj isha ajsh e kore t'u bo e di shka pe konga shka konga shka e betu folin qa e betu folin kjo kjer është në për qytet nuk kalzohet kjeri, po në autostrat shijet kujna i vjen era benzin era benzina shoferi kalzohet në për këtesa, jo në autostrat drejt, kjo është automatik, së mësu kjo në për kësi rruga si në Prizren që jonë me këtesa o ti fenizet që në të mujsh mjë afru dhe shokita u krytash, është dejsa vezet kjo edhe u kry a dejsa i nëzet motori ati po dhe se është kësi 32 ventil a i prishë ato? I prisha. Shumë po kom qef unë mi prish, qa pa në muha më respawn. A qe, tjera pilot, tjera cene pilot. Jo, po bon respawn. A po bon, e? Po, për personal po bon. A një mirë. Që, tenizet që shokat jesh ka të bo. A mu ki më pas ka afru, valla, pa agi? Po afru në unë, që aty, që be ku ngulla? Ta shune, nuk o punat e kjeri, o punat e shoferi. Skodert, skodert, skodert. E vëtë unë e se dima se i mopën pja tjetë, a du vëtëm drejtë me jafu? Vëtëm vazhdo! Aj, i shola zgaboj, di ka qi gaboj atële djetë që fitoria jemë është. Ajt pushojna aty edhe i bojna pikat e reja për dejtë e veni. E, bon edhe ashtu. Aj. Vum... Vum, vum. Po nëzhet keq, po bon krp, krp. Po i ullin se ka të mirë, se pas ka ndru kjo mekanik jemë këtë ullin. Jo, e pas ke blet lirë. Po be, asin 4 therove. S'ku mblje vajt që trajt. A i në tunela alo? Tunela jo mune. O. Që pu shton tunela, uuuu. S'ko shok si kjo kjer. Zbesoj. Ko kje ti? Për mas te. Ti pola largje. Mos t'u kisha ngull që aty kisha zon. Qe, ta këqyrim tash une që ngull nga ma frosh. Që. Që shka koka super kjeri shukit a ungulle pa isa te? Jo, su ungulle mëre qa ungulli une erda te pika erda une qa une përmas te jem une mriva, do me thë një 0 diri këtu për mune a mu nalë qëtu? Po po nalë ti qesim pika të reja nalë parko që aty vla parko a di si ata kur vim pis vitës, parko që aty po pushojnë, a ki një sok në esen me në dhenë. Jo, valla, që më qëtë është ti mu po. Ypte unë në kjerë.
prit unë të ti pojit. Hajtë, ti të unë të ti. Shkëm të aqes këtu, drejt në autostrat. Po po ma qatë ka kjo pjesa, po si ta kalojmë? A pindrojmë kjerat? Ha? Qysh dush? Hajtë merë ti të një zeqin, ta provoj unë. Merë. Dil. Qitë në pikën prit? Oj, ki qitë onash? Po s'ka derd, vazhdo kënë e në mas të ta qetë. Drejt me vazhdo atere ma qita një. Po, vetëm një ka autostratën. Okej, prit, ta qesë pikën në vetëm. Hajtë po qëronat e pikët e kjerit. Ullë në këto. Hajtë qëtë edhe një stiki bomë që asëse nuk dhimët. Po, po mjekë policia. Qe, hajde, 3, 2, 1, fju, tarosa. Hajde. Tapet teni 10, jo teni 10, që shpe kopë këthejsen. Ej, perfekt që kjo kjera. Shumë është i fortë. Kuku, shka koka, ej. Shpo ngrejt kur po nëzhejën të botorat. Perfekt është ta valla. E di, shivje dhe krena plus. Ama koka pak i ronë kështu. Po, që ato edhe pajtona me ty. Edhe kur e kumë bo këtë kërë, kur e kumë dreqë, në video në kalun që i një po ju. Nashta kumë i qitë 3 video rënë me qëtë kërë. Kanë me dollë kështu shumë nice. E kina testu këtë kërë shumë fort. Edhe bërë një shumë like. A është i mirë? Shka po thuj, shka po menojsh? Valla mirë, super. Super, edhe në këthesa mirë, edhe të një zeqin këthesa o ma i mirë. Ma i leto, ma i leto po këthesa. Ma i leto, po. E kjo e ko si një farronësi. Ama me shpejtësi nuk po mëjsh mu mu afro, apet. Ja, ma, i si ta mere... Shpejtësien e njëtë, shpejtësien e njëtë e ko. Që shpejtësien e njëtë? Njëtë e ko në shpejtësien, do më thënë asë nuk po të largonë, asë nuk po më afro është. 120 o të hecë nërë, momentarisht të një zeqë. A jem first persona? Po, e këtë e vanë sekundë. Rritë të këqyri unë e të... A, unë s'pujnë me po se e ko, keqë. Një qëtë po qaqë dhe jemi. Sko, nuk ecë, dhe me kështë do kjerë koka i graviratën 120 përveç ati që është X Pro-a, që është ke X-Tel-Tenit? Groti, X-Tel-Tel. Qaj, X-Tel-Tel, qaj është maj shpeti? Ja, si di. Qaj pëthojnë, gjithë kushët pëthojnë që është maj shpeti. Zdi, ola, s'kop informata për maj shpet kjera, vëtëm për me vozit vozitit. Ha, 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 shka ki të një zeqin, kështu civoje për mas. Se paske, unë i kom 2-3 mëtë të një zeqa, a e dish? E di, valla, e di. Kom një garasht me të një zeqa, ato kari, kari kur mi kallon sefte. Se si ki bo një të një zeqa, se di. Ja, s'kum po s'kum milion, ta shisha s'kret. Bëj shpore, a? Po ishtë për i kom 260 milion. Me mbu mu qoj për hekar ata të një zeqa, se tu kanë bo aty të nejt, as nuk lezin mo. E ka njeri e merë 200 euro javën i pastron. Sto e ashtu, 200 eki e ka javën. O, edhe shqip o bje. Sa fort, a? Të une kitë rezet e shqipit për shqirë. Shuk i jebi turbo pak. Me shka? Me X. X, s'ko mune me tastaturjo. A, më futja e në tërë. A si, fë, me fë, me fë. Ja, del, pande, del të kjerit. Une me X, da tu a si. Qysho të heca? Po heca, da që kjerit. Ku ja ki bo, edhe gjomi për pare ja ki bo me njyrej. Kajt zi, une komplet e boj, katran. Ku. Kur pe qesë first person të pësho. Edhe bukur e kum dreq ku që zi. Kalzo, hajtë kalzo e drejten e akum dresh bukur. Ja, super valla, super. A ka dollë kështu seksi. Gjegji. Hajde. Në tiri në telefon që këtë dumi tha më singroje shpet. A, mu Simon, a qeli. Që shka o të bo, Opa! A ungulje paka? Aaaa, keq. Shumë keq. A bone kolona? Jo, kjo kjeri ko ka i gjonë për para shumë. Edhe shka u bo? Qo e roka pak, ja putha. U putha të? Putha. Që shka u të bo këtu, që. Ama prap se prap, jom për para shumë. Që kjo po më motor më dull? Më tranoj. Ha, ngulja? Më tranoj. Po menoj më shovë ose më shoja. A i më shovë ata më shoj? Jo, a i kje me qica, a kësi me lak. Të livrit kje, klek. A kena i lojtarë kështu në loja? Aha. Aha, unë taj se ne e kjerë kështu... Jo, me kjerë. Në këtos? Sko shanca kjeri me mdojlë për para. Po të që to ose me ta mshuaj. Uff.
Gulja keq. Une erdha në checkpoint. Qëto, dej sa e përësu. 3, 2, 1, edhe 0. Milicia, Tino, Nino, Nino. Ina në aeroportën e. Ina në manë. Au, qëllë ajo dera? Qëllë puka. Uff, ajde, ajde ta testoj cili përshkoj ma për para. A, piskajt në skaja? A. Këtu dikushot, a, këtu ta që kemë bo ato. A, lufta. Po këtu ta që kemë bo magacinin për alo balona, adisht, ki mund është pible, ta update i ri. A, update i ri, ka po. Qim vete, ma, to. Se ti, vala, falo se këm po. Kush me bo pasiv mod pa tjetër se të këpusin. Ja, ve, hajde, hajde. Tre. Prit, prit, prit. Tre. Dy. Prit si kina drejt. Tre. Dy. Shkum. Vuuu. Tani 10 startin ma qpejt. Tani 10 startin, vala, po. Tani 10 startin e shpejt. Po aj kuj po nxet, tash t'kallon. A thu? Ndokët që po. Që shumë po ma frosh. Po, vala, po. Kuj ko ka ma i shpejt. Ha? Po, m'kallon, po, që më fund t'kallon, më fund. Ta ma m'kallon, më fund, dej. Ko ka ma i shpejt, ma i shpejt e tani 10 që ko ka. Hajt edhe njerë ta provim për që kuj. Startin e pas ka perfekt kuj tani 10 që, ama. Kjo jo, prit. 3, 2, 1. Po nisëm barabar, teni 10 që e ko startin. Ja, ja, startin teni 10 që ma qpejt, shumë ma qpejt. Që që shka o të po? Ama ky kur po, kur për merë qpejtësin, ma s'li s'punoj. Kur për nëzhejt, s'ka. Thash, që e... A ta mshoja? Po, për pak. Për pak. Pas jem pasim bëdo... Që, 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 ukre. Më kalion. Fund po kalion. Po dhe. Qe shok, ta shakina mojt men. Ky kjeri është ma i shpet se teni 10 po startin e kohë. Po, po gjun, ja kohë. Dirë pasiv mod, dirë pasiv mod kush mundet për pyt. Ika. Ja. Qe shok, qe shok. Teni 10 është apet boba për do sene, po që ky kjer kohë ka shumë ma i shpet. Për shpetësi kohë ka ma i shpet se teni 10. Jo shumë ma i shpet për normal. Një nivel të vogël. Ate nivell i vogull, sa për mi i pak. Kaj du pëllot, i kaj du shkua, ha. Për të punë drift. Drift do të bo. Qështu që mujna me përfundu videon, ti bojna një foto se bonën për thumbnail. Edhe që tu. E s'pak nena se. Ajtë se ki sa dushën Google të teni zet me këto. Po kjera dhe prisht atash me këta kjera dushën thumbnail. A, e kina në fillim aty nashta, se di. Ajtë fillim e në zoj. E bojna dyqysh. Qështu që bu që kini shimi, like, share, comment, subscribe. Kalon i mirë, qao, qao. Kalon i mirë.